Në ditë rëndësishme si kjo në cilën po flasim për çlirimin e Kosovës, për një përjetor jashtëzakonisht rëndësishëm, është qënësore të kujtojmë ata të cilët dhanë gjithçka në kuptimin e plotë të fjalës, dhanë gjithçka për lirinë që ne gëzojmë sot. Në vazhdim ju sjellim një rrëfim shumë të veçantë për shtëpinë muze, shtëpinë dëshmi që gjendet në fshatin Poklek të Drenasit, në të cilën ka ndodhur njëra prej masakrave më makabre që një historia më e re e Kosovës. Një shtëpi muze e cila që nga hyrja e deri tek kulmi i saj, nëse mund të themi, ka diçka për të rrëfyer për masakrën e tmerrshme që ka ndodhur atje, në të cilën ka vdekur hiq më pak se 53 persona, të cilët fillimisht u vran e më pas edhe u djegën. Ju sjellim në vazhdim një rrëfim shumë të veçantë për këtë shtëpi, të cilën ju propozojmë që patjetër ta vizitoni, nëse veç nuk e keni bërë një gjë të tillë deri më tani. Nëse veç doni t'i dini edhe më shumë vlerën dhe rëndësinë që duhet i kushtojmë lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Kjo është shtëpia muze e familjes Muçolli, në të cilën me 17 prill të vitit 1998, forcat serbe kryen masakrën makabre, ku vran 53 persona nga familjet Muçolli, Caraku e Elshani. Në këtë masakër, më i vjetri ishte 75 vjeç, dhe më e reja, Liria, 6 muajshe, e cila vetëm Lirin nuk e jetoj. Pronari i shtëpisë muze, Fadil Muçolli, në një rrëfim shumë të ndjeshëm, do të na prezantojë gjithçfarë është ruajtur për më shumë se 25 vjet, nga njëra prej masakrave më makabre të bëra nga forcat serbe në Kosovë. Fshatin Poklek, të vjetër. Kjo është shtëpia e masakrës, ku ka ndodhur masakra në Poklek. Këtë shtëpi jenë vra 53 njerëz. Jenë djeg. 6 për i këtyre kanë pështu. Për i kësoj masakrë kanë ndodhur 6 gjallë. Që sot jenë 5 në jetë, një ka ndru jetë. Kjo është dhoma ku ka ndodhur masakra. Këtu, me datën 17 prill 1999, në orët e hershme të mëngjesit, ka fillu ofenziva për forcave serbe. Është sulmu fshati, familja është qu, edhe unë jam kon në shpe, ku kon ditë me shi, ditë e shtune, edhe për pamundësis më largu në malë, sepse ka pas gjutnje edhe hafër drenose, i nisë për drenasë.
jenë shku deri te xhamia i Kumpo. I Kumpo deri, so jenë shku te xhamia. Edhe jem siguru që ata dëllën dre nas. Unë jem këthy se jem konë ushtar, me gjithë vlo, e ku morë vlo në vëgjel, 15 vjeqarë ku, me viti, edhe jem shku në pikë, ku e kena pos pikat në Austria. Oshë sëllëmu fshati me tana mjetët që i kanë pos, edhe forcat serbe kanë hynë fshat. Na nuk i kemi ditë se ata e kishin ndalu në dre nas, edhe ju kanë thomë u këthy në fshat. Baba ka refuzu, sërbët kanë shti nërë me pushkë automatike dhe ju kanë thonë që nëse nuk këthejnë, do t'ju vrasim këta. Baba është këthy, orë në shpe, na nuk i kemi ditë, edhe ata kanë hynë në fshat. Edhe policia sërbë kanë orë këto, i kanë zjerë jashtë, i ka orëru prapë me i mbranda, pas 10-15 minuta ka ardhë e ka hy mbranda e ka nxjerrë babën, sinonin, edhe i merë lëshonin. I ka qitë jashtë edhe i kanë ekzekutuar pushtë në varë. Me i herin këthy këtu, e kanë qilë dherën e dhëmës, i kanë gjuhë dy bëmë badiore. Kjo krejt si pas dëshmitarë? Kjo, këto qka po e flasën, unë po e flasë ato qka dëshmitarë që e kanë përjetu, e kanë rëti. Pas qëtësimit bëmba, ka hymë e pushka automatike edhe ka gjujt në bi. Këta njerë që kanë qenë branda, deri sa a i ka mendu se i ka vratë gjenë. Ashtë largu nga këto, nga kjo dhëmë kanë pështu gjallë, 6 persona, 5 janë jetë, ata e në largu, sërbet e më këthy pas një kuhë edhe... Pas tjerë që kanë qenë endë gjallë ka posën? Po, si pas dëshmitarëve, ka posë fëmi gjallë pa lëndu. Por, nonat e tyre nuk kanë leju në jam marë. Edhe nonat e tyre në kontë plagusën, si pas dëshmitarëve. Forcat serbe e në këthy, edhe e kanë dje dhëmën ku kanë qenë krejt këta njës, 50 njës, që ka posë edhe në gjallë. Të nesërmen, prapje në këthy, e kanë dje edhe një. Pas ditën e tretë, e në orë dhe kanë dje edhe dhëmën, po edhe krejt shpinë. Edhe njërë, edhe ishtrat i kanë të bu në dy qushët, në atë qeshtë në këtë qeshtë për me i morë, me i hu. Këtu, nëse nuk gabaj, se o një ku, Gazmen Delshoni ka ardhë, ka qenë gazetarë lufte. Ka ardhë e ka gjiru. Edhe atë kaset, atë në qizime ka dërzu Berish. Të në regjibë nëri Begjeti. Që fatkesisht, asë nuk të regën kujna ja ka dhonë, asë nuk të regën ku ashtë, që për neve ajo në gjithë qka, se ajo, ajo në qizim e të regën krimin edhe e sheh krimin, qka ka ndohë. Me datën 24 apo 25 mbrëmje, kemi hy, ushtarët e uqëkës, dhe kemi morë një baterit kjerit, kemi ardhë edhe i batanje, qebe, një sy kjerit, kemi ardhë, e kemi mbyllë dritarën me qebe, e kemi ndez dritën edhe i kemi të bu eshtra, i kemi shtinë thosë, edhe i kemi qurë malë, i kemi mshirë, në një bunker që kanë qëndru deri pas lotës, që kemi morë rivarin. Këtë dhëmë, kjo shpi ka qenë shpia e më personal. Këtë dhëmë jenë vronë 23 fëmi prej fushnjës 6 mëjshë dheri në mëjshën 14 qërë.
tash shkuin të edhe uma, ku jenë fotografit e dëvronëve. Dvrom 53 njerëz, familia e Sinan Moqullit 14 antarë, familia e Halilit, Halil Moqullit Ogjës me 7 antarë, familia e Rahman Moqullit Ogjës tjetër me 6 antarë, familia e Elme Moqullit Ogjës tjetër me 6 antarë, familia Caraku me 4 antarë, familia Ramadan Moqullit me 6 antarë, 7 antarë edhe familia e Ymer Elshoni me 7 antarë. Këtu janë fotografit e gjithë atyre që janë dëvrojnë, por e kam një kërkesë dhe një thirje për media, se sa harë që flitet për njerëz të vrojnë, thujt njerëz të humbër. Një familjori ka humbë ka që njerëz, na nuk i kemi humbër. Por na i kanë vrojnë. Edhe nuk është e tërshme me e thonë, me thonë të vërtetën se këta e në vrojnë. Ne nuk i kemi humbër. Edhe nuk i këshim humbë kur. Më të rionë e masakës që është i vrarë, më të në sëzgabëj është vajza e vlaut, vetëm 6 muajshë, kishte një rëfimi interesante dhe emri sajë. Po, kjo vajzë ka lindë pshotin dëvrejë, edhe ka orë baba në ka të regu se i të regoj edhe vlaut edhe mu që e ki një vajzë. Edhe unë e pyta, shumë shvejt e pyta, dhe shumë, emnin a e ke caktua e din. Aja tha e ko emnin, aja ko emnin liri, kor njim atë moment nuk e harë. Ka qenë diqka e... Ju e pa pritne, po më ka dhoni një ndjenjë shumë të mija. Dhe ti shumë ushtor, edhe ishëm dollë për liri, kur e tha ato në diqka. Po fatkesisht, liria nuk arriti me gëzu lirin, po me gjokun e saj kontribuaj që ne të gëzu lirin dhe të gëzam Kosovë. Kjo është dhëma ku janë librat edhe fleturët e fëmijëve të mi, vajzës edhe dy djemve. Kjo karuca është e djali të Ogjës edhe aje Luna. Në tradikin angu lojmet, ku të luftës, Radio Kosovë në Lirë. Këtë dy libra edhe këta dy kimika janë Zarife Moqulli, që ka qenë studentin në fakultetin Prishtinë, ka ardhë paku
para se me ndodhë masakra, edhe është vrohë. Këtu e në gjitha librat e fëmijëve të me. Këtu libra i kom shef, i kom shtin në thesë dhe i kom shef në vetur të vjetër. Sërbë kërë kanë kry masakra, e kanë kontrolu gjithë të vorën edhe i këshën gjithë, i këshën gjuhë në përëbarë. Kërë kemi olmi morë eshtrat, i kom po librat në përëbarë, i kom të bu, i kom shtin prapë në thesë dhe i kom shef në vend tjetër, që fatë barësisht kanë pështu edhe kërë isha këta, këtu libra isha dhe fëmine. Ndoma ka me urdojtë ndryshë nëse veç arjetë në finalizatë? Nëse qysh është do një projekt. Kush e ka bërë? E ka bërë Artën Qurri, që ka orë mënyrë vëllënetore. Si ka me urdojtë kjo bërë? Po, këtu dhuma, kjo dhumë, kanë më morë librat, fletore, edhe më vendus në vendet dveçanta, për gjithë fëmi, edhe kanë përmurujt, mos më dëmtu ma shumë, është një diqka që unë e presë me padurim me përfundua e projekt, edhe letë mërë shteti, letë kujdeset na si familjor me ordë, veç kur atërë nuk mujë me najtë pa ordë. Unë e flasë për veti, unë po najë. Shumë rolë ndërë me shku në shpe pa ordë këtu. Se nuk mujë me najtë pa ordë, e një mi lidhëm shumë për këti vendi, për edhe ishë genim me veprime e shtetit. Me 16 prillin jem këmë në shpe. Edhe atë natë e këmë bo në shpe, këtu e në rrubat e bashkëshurëtës, gjamperi dhe fustoni. Këtu e në këpust e djollit rrugën. Kjo është johënja e djollit rrugën, edhe kjo është johënja e djollit marë. Edhe këtu rrubat janë të krejt antarëve të familjes, po janë dëmtu në shumë. Në përëbërë i këmë gjithë masina këthy, kërë ka përfundu lufta, edhe i këmë orë i këmë qitë qëtë një për pa kujdes, pa venduar edhe ndëmdu shumë. Dëshmia më e madhe e asaj qëfar ka ndodhur në këtë shtëpi gjendet në podrumin e saj. Edhe pas 25 vjetësh, aty është ende i freskët gjaku i të vrarve në këtë masakër, që me shumë të drejtë, shumë vizitor e krahasojnë me Holokaustin. Po, këtë është podrumi në ndhëmën ku ka ndodhë masakra. Këtu ka rrjedhë gjoku prej dhëmës naltë, qëta unë gjoku që ka mbetë pa halau, pa omlu. Që atje në muri u konë gjoku, që i potë edhe fotografit, muri të pushtë, që atje ka posë gjakë, që këtu ku përdu këtë mazë, këta krejtë gjaku konë, u konë pësë. Kur vi këtë e shëtë që ta gjakë, mu mi hunë shpresat e jetës.
mu më vret shpresën për jetë. Sepse kur e shë gjokë dhe kur e bëndoj, që thuin, ka drejtësi. Për mu drejtësi nuk ka as ndërkomtore, as vendure. Unë kësha pos dëshirë shumë të modhë njerës të drejtësisë, edhe ndërkomtore. Po edhe vendure, mi taku edhe në më tregu mu që ka drejtësia. Dire më sëtë, kërkush nuk është denu ose abuzu për këtë masakë? Jo. Ose dihen? Emra dihen, kush ka urnu, edhe deri të njësia që ka urnu këtë. Po drejtësia për flanë, drejtësia unë kërë, drejtësia ndërkomtore është për muhë ishë lete. Por ju bëjthiri ndërkomtore, mas pari, si kur dvinë kësë, s'po ku drejtësit mështë të përmenë. Shteti ka më shumë se 2 vjetë që kur ka filluar procesin e konservimit asaj qëfar ka mbetur nga kjo shtëpi dëshmi, e cila prezenton vetëm një pjesë të mizoris që milicia e ushtria serbe ka ushtruar në Kosovë. Se kur do të finalizohet projekti në fjalë, kjo mbetet të shihet.